shine on me in all our ways. The feelings that I'll say, love's the only thing worth knowing. Shine on me in all our ways. I'm thinking of the day, love's the only thing worth knowing. Sepse në formën e ekspozitës ajo jep atë madhështinë e saj, është një aktivitet që zhvillohet nga gjithë shkollat e Kanzës, por shihet qartë që është një aktivitet që s'është bërë ndonjëherë në këtë lloj niveli. Ajo që është e rëndësishme është se gjitha shkollat janë përfaqësuar thelbësisht. Shoh qartësi se gjitha shkollat kanë talente, ka një konkurrencë, jo vetëm në pikturë, por edhe në gjendjen e figurave apo të tjera gjëra që ato kanë perceptuar për patur në vizatimet e tyre. Unë jam shumë i kënaqur dhe do të thoja që kjo ekspozit mos mbyllej me aq, të vazhdonte dhe të ishte në praninë jo vetëm të nxënësve të shkollës, por pse jo edhe të komunitetit Kanzës për ta vizituar, sepse është në vërtet një ekspozit me vlerë. Pavarësisht se këtu kemi të bëjmë me një ambient shkolle të shkputur, po themi nga publiku, po sidoqoftë unë jam sigurt që edhe publiku do të ketë mundësi për ta vizituar këtë ekspozit. Ne shumë shpejt, nuk besoj se do të zgjasë më shumë se sa një muaj apo 2 muaj maksimumi për të inauguruar pallatin e kulturës, ku do të jetë pjesa e ekspozitës e përhershme dhe aty ju do të keni mundësi për të ekspozuar punimet tuaja më të mira, që ato të mos jenë vetëm në datën përcaktuara ekspozimi, por të jenë në mënyrë të vazhduar. Pse jo? Vizitorët e ndryshëm të Bashkisë Kanzës apo të tjerë që mund të kjo ekspozitë kanë mundësi për të edhe për të parë ekspozitat, por edhe për të identifikuar njerëzit të cilët kanë talente në këtë fushë, por pse jo edhe për të bërë blerje të këtyre pikturave mjaftëshmore. Unë dhe njerë gjej rast për t'i falendëruar nxënësit që janë marrë me këto piktura, por edhe mësuesit të cilët ju kanë ndenjur pranë dhe i kanë stimuluar në këtë drejtim. Ju uroj për këtë aktivitet dhe jam i sigurt që puna juaj e këtyre piktorëve do të jetë shumë më madhe në periudhën vazhdim dhe përkraja e bashkisë do të jetë e vazhdueshme për gjithë këto talente edhe në ekspozitë. Love's the only thing worth knowing.